Mirë mëngjes njerëz, ora është 5 e mëngjesit. Dhe me thonë, jemi përsëri në aeroport edhe përsëri e kemi një udhtim tjetër. Destinacioni i ri, dhe me thonë, kena me shku në Lisbon. Kena me shku për Lisbon Fashion Week që jemi musafir të ftuar. Edhe ati kena me diku 4 ditë. Pesoj që kena me kalu shumë mirë që jemi në aeroplan. Ladies and gentlemen, welcome to Lisbon. Oh, I'm vlog you, Tasha. Vanya, hi, camera. Say hi to camera, bro. Oh, pret, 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 anoli. I'm so much to show, man. Shnella te camera. A? Po, po, mira. Ta është sa zërëpëm në Lisbon, në me thonë jemi në Lisbon. Jashtë ato nga pritë shoferi, edhe mas i timit të shoferi dhe të më shku në hotel, në pushu. Sepse kena bërë 4 orë uftim me aeroplanë, dhe më thonë kena ndru 2 aeroplanë edhe kena me pushu pa. Sa vëdullim prej hotelit dhe tashin e të shku me gjithë në dyqan ose në McDonald's sepse s'kena në vërbuk heq. Nuk më këthi një ora sepse nuk është dhoma hala gati. Tre e kena me dalë prej hotelit, nuk kemi shumë kohë. Vëtë vetëm me vëka një tush, me vëka gati edhe pas ne me shku opet të hapja së mimi. Që jemi unës. Këtu jemi në hotel, për momentin jam të pritë, dhe me thanë, erdhëm një ora, ama dhoma hala nuk është të bogati,
Kështë që do të me prit edhe një orë, këtu jena me Bejten, pa kamerës. Pena të prit jemi në të hoteli Tivoli, që gjendet në qender të Lisbonit, qender të qytetit. Përfaroni me bërë subscribe, që përse përqen video, bani një like, edhe 200 subscribers sa na do, mi bo 1000 subscribers sa, ta shkena në pushu, që jemi të lomë. Tash sa po dojnë prej hotelit, kena pushu, kena bo dush, edhe tash kena të shku në një vend, cili është veni i mirë për me bo foto, për me bo inqizime, është veni më dërma të vizitum në Lisbon. Kena me shku atje është 5 minuta ljarkë me ecë në kam, edhe pas taj du të më këthi hapet në hotel edhe kena me shku në fashion show. Golf Dish në Lisbon, midis Lisbonit Golf Dishi. A 100% u ka në i shqiptarë. Më ka të prit me hi, o me hi pa të. Mas në do të me hi, shumë i... Vole, maggio. Arazzare, non ti sei reale. Ku të shku? Valdo, ma foto. Qa ti e në gjallë më shku? Më marë pëse hinë e këmi? Shimi atje se të të shimi në kërë. Shumë vejta.